është për Gerta, mua. Po. Sapo e përmende dhe the që i ke dërguar një letër nënës tënde. Po. Dhe ne e kemi letë, e kemi marrë letrën në fakt. Janë fjalë të ndjera dhe sakrifice. Ne e kemi këtë letër dhe është aq e bukur dhe të kërkojmë nëse ti e ndjen ta ndash me të tjerët se çfarë i ke shkruar nënës tënde përpara se të hyje në Big Brother, jemi gati ta Po, do dëgjojmë. ta ndaj. Letra është e vendosur pikërisht në zarfin që sheh aty. Rina balerina. E di që do mërzitesh shumë, e di që do lëndohesh, por po të ta tregoja e di që s'do më lije të shkoja. Më duhet ta bëja këtë veprim për ne të treja. Ti e di sa e vështirë është bërë. Nganjëherë më duket vetja e pazonja për t'ju siguruar një jetë më të mirë se ç'ju kam garantuar deri tani. Është e vështirë të jesh vetëm, t'ia dalësh vetëm. E mendova si një mundësi për diçka më të mirë për ne të treja. Më fal, Dini. Gjithmonë ia kam dalë e vetme. Të premtoj që do të nderoj e do jesh krenare për mua. Shpresoj mos të më mbash mëri e të vish të më takosh sepse do më djegë malli për ty. Mendoje si një sakrificë që shtylla e shtëpisë iu desh ta bënte. Të dua pa fund, Nona Rina. Më ta ndaj.